Luleta, mirë se na irdha. Mirë se ju gjeta. Falim. Shumë knatësi me qenë sot bashkë në studio. Dora e Shpresës është libri më i ri që vjen me poezi i shkruar edhe i botuar sigurisht nga bashkëpunëtorët e Luletës, por është libri më i ri fundit i cili besoj shumë që do shërbej shumë atyre që kanë dëshirë të ndëgjojnë ose kanë dëshirë të lexojnë rrëfime të tilla, romane të natyrës së tillë. Çfarë romane ka brenda? Ju falenderoj. Në fakt me poezi është e ngatrova, e ngatrova me poezi është. Është me poezi që na jep një mesazh shumë fort për krisht për dorën e shpresës. Më lejoni t'ju falenderoj për ftesën, është kënaqësi edhe ime të jem në studion e Klan Kosovës. Libri Dora Shpresës është libri im i tretë me radhë, i cili ka dalë nga shtypi këto ditë. Përmes Libri Dora Shpresës, ne kemi dhënë një mesazh të fortë, kemi përkushtuar atyre që vërtet ne duhet jemi dorë shpresë për të tjerët. Për të tjerët. Një dorë shpresë jep shpresë se nesërmja është më mirë se sotmja. Pra një dorë shpresë shtrihet pikërisht aty në mes vuajtjes së trishtimit, që unë përmes vargjeve të mia kam quajtur si dorë shpëtimit. Një dorë shpresë ndez dritën në rrësir atyre që ka nevoj, nanës me fëmijët jetim. Po thuj se ne gjithë kemi nevoj për dorë shpresë. Po nga një herë dikush është pikrisht në ato valtet razuara që sa hedhin valdet në një skej, në një skajin tjetër. Na i duhet një dorë shpresë që ta shpëton të anëzirë në breg dhe rrezet e diellit ta përqafojnë. Sa poezi janë brenda? Jam dikon në 80 poezi, po me shumë dëshirë ne do t'i kishim komentuar disa, ose do t'i kishim interpretuar. Interpretojë njërë nga to, të ta startojmë me një interpretim, pasaj do e komentojmë se cilja ka qenë ideja edhe tema që e ke sill brenda soj. Pa tjetër, pa tjetër. Pa tjetër, pa tjetër. Ne me që libri titullohet Dora Shpresës, do të fillojmë me poezin Dora Shpresës. Jep shpresë se nesërmja është më e mirë se sotmja. Në mes vuajtjes dhe trishtimit zgjatë dora shpëtimit. Mes urrëties dhe ligështis zgjatë dora e mirësisë. Dora e shpresës. Nanës me fëmijët jetim janë ndez dritën e rrësirë. Lotët e hidrimit i kthen në gëzim, shpirt të bardh e njerëzor, kush ndihmon? Zemër bujar, skamnorët në qirdhën e vjetër strukur, therrin ja kthen në parajs, i mëson se jeta është shumë e bukur. Dora e shpresës, ju faleminderit. Faleminderit shumë, faleminderit shumë Luleta që sa herë të kemi në studio. Je prezent këto, nuk na tregon vetëm rrëfim, po edhe na emocionon me këto interpretimin e poezive cilat i ke sjell në librin Dora e Shpresës. Leon që në librin Dora e Shpresës, përveç njerëzve humanitar, bujar, që unë i kam quajtur, unë kam çmuar shumë lart edhe kontributin e nanave tona, gjysheve tona, kur vërtet dikur edhe sot janë një dorë shpresë për ne. Jam dalë kryesisht ato tek rrëfimet e tyre në kohën e luftës, që kanë sakrifiku, kanë kontribu, kanë gatu buk për njerëzit që janë strehu, sidomos në ato viset rurale, që unë duket se pak shumë i kushtojnë rëndësi këtyre kontributin e këtyre nanave, që unë i quaj heroina dhe ju përkullen para tyre. Dorë shpresë, unë i quaj edhe gërbeqar tanë, pjesën më të bukur të familjes tonë, të cilet unë mendoj se janë atje me zemër këtu. Edhe ata janë një lloj dorë shpresë, sepse kontribuojnë për ne dhe vërtet na e ndryshojnë gjendjen ekonomike tonën. Është shumë e vërtet. Në fakt, dora e shpresës na jep shumë shpresë që ne, edhe sidomos gjeneratat e reja, të kenë shpresë në vendin tonë, edhe pse... Sigurisht, po atë ka qenë që... Shpesh ndijeme ose ndijen qytetarë të zhgënjur, sidomos me plot gjana që na servohen dita ditës, edhe gjithmonë jemi në atë pytjen pse s'po bëhet ma mirë, uroj shumë që ndoshta me mesajet tila edhe për mes librit edhe për mes poezis, të përqohen edhe të pranohen nga gjithë. Faleminderit, unë me shumë dëshirë
do ta interpretoj nëse kemi minuta, nëse kemi kohë. Do ta interpretoj një poezi. Cila është Erodhës? Do të është poezia e parë në librin tim, O Birë Nanat Ka Beku, që do thotë përmes vargut përcillet një mesazh, një peng i nanave tona kur janë taku për herë të fundit me bitë e tyre që i kanë përcjellë ushtarë dhe do thotë nuk i kanë taku më asnjëherë. Është një lloj pengu i nanave tona që unë e kam përcjellë përmes mesazh, përmes vargut, që një zemër nane bekon çdo herë. Edhe ata kanë qenë një lloj shpresë për ne kur kanë marrë pushkën në krah, kanë dalë në përbjeshket me borë, që neve kemi mëndu që nesër do të bëhet më mirë, ose e falë tyre dhe ne do të gëzojmë lirinë, që sa të gëzojmë jemi të lirë. O Birë Nanat Ka Beku. Nan, ma bëj halal gjinin që ma ke dhanë. Mi bëj halal edhe ato netë pa gjumë sa herë të kam lanë. Oj, nan, unë sot po shkoj ushtarë, shokët po më presin e malë. Me këtë pushkë në dorë, do të ngjitëm bjeshkëve me borë. Nan, në luftë mundët gjithë shka me mdodhë. Mujnë me mza, mujnë edhe me mvra. Amanet, grunë dhe fmitë, ty po t'i la. Këto ishin fjalet e fundit që djali mi pa të thanë. Nga përqafimi është nda, dhe kur ma se kam pa. Ah, more birë, unë, nana jote, e vdekur në trup të gjallë jetoj. Heshtja ma ka shtirë zanin, dhe s'kam fuqita thëras malin, ta pyes për tim djalin, ta pyes për këmbët e tua që shkelen dit e nat, bjeshkët e larta me borë. Ah, more birë, jam plakë, plët halë, malë, e mërzi për ty, asë një natë së më ze gjumi pa e marë në gji, të andën fotografi. O birë, nana s'ka më lotë, mu vërbuan sytë, gjdo natë andër të kërkoj, të të përqafoj. O birë, atë ditë e fundit, kur t'ka përcjellë nana, zemra ime të bekoj. Faleminderit. Faleminderit. Jo, më veç vet, hajde pak në duart rukite të pjesës stafit. Edhe unë po duart rukas. Shumë faleminderit. Është kënaqësi me të dëgju se interpretimin e ki fantastik, Luljeta, përveç sigurisht poezive dhe librave të tjerë që i ke sjell, po interpretimin, tek interpretime të përgëzoj shumë, interpretime emocional shumë. Po, me pak fjalë shkurta, unë do të flas me shumë kënaqësi edhe për rrëfimin e gjyshes hajrie, do të përpiqem me fjalë shumë të shkurta, se ndoshta s'na mjafton edhe kohë. Patjetër, vetëm vazhdo ti, pastaj tregoj kur jemi, okay. Është një nan diku në një fshat në viset rurale, e cila ka gatuar bukë ditë e natë për ushtarët që kanë luftuar në luftë, dhe siç rrëfente ajo sakrificën e saj me kushtet minimale për jetë, në kushtet e jashtëzakonshme, diku kanë shpenzuar 50 kg mill në ditë. Dhe në ato kushte do thot kanë qenë e gatshme t'ju shërbej edhe atyre që janë strehuar brenda në shtëpi, por edhe ushtarve në luft. Thot, ishte kohë lufte më i nan. Zgjohesha herët në 5 të mëngjesit, e bashkë me mund zgjoheshin edhe nusja djalit edhe gratë e tjera, që ishin strehuar në shtëpinë tonë, në fshatin Gucat. Po pse aq herët zgjoheshit, i bëj unë një pyetje nanës Hajrie. Thot, gatuanim bukën për UÇK-n, i ndiznim 3 shporeta të zinje, 50 kg shkonte në ditë. Burrat e shtëpisë, kur vinin nga lufta, nuk pyesnin a është buka gati. E donin bukën gati. Unë këtu po e ndërprej. Me leximin e poezive. Po, do të flas edhe pak. Patjetër. Po, do të flas pak edhe për kontributin e gërbeçarëve tanë, të cilët thashë se na japin një shpresë, momentin që ata marrin rrugën dhe vinë për Kosovë. Unë duke u bazuar nga antarët e familjes time që i kam në gërbet, gëzimin që na kur i presim, është edhe poezia po pret baba në obor.
E une si që përshkruaj babën me plis të bardh, jo vetëm këta printon me kravata, me thot, po pret baba në obor, pas ka dal baba në obor, pas ka vënu plisin e bardh, po i hap dyrë të oborit, unë i zdjali për me ardh, unë i zdjali prej gërbeti, rrug të gjatë, ka me ba, hajt për i gruni si do flinja, po na vin nusja dhe fminja. Dhe thot, ne nuk zomi, veç për djali nuk zomi, edhe për... Për gjithë sigurisht, pjesë e familjes janë, edhe po. Për gjithë. Julieta, faleminderit. Libri gjendet i ekspozuar tashmë në librari në Kosovë? Jo, se ka disa dit, ka 4 dit dhe... Ka 4 dit, është? Po, ka 4 dit dhe me njëherë pas 2 dit e ne kemi pas promovimin kuvendin komunal të Malisheves dhe unë nuk kam ko, nuk kam pas ko me omarë edhe me dërgun bibliotekën kombëtare dhe me shpërnda në për librari. Duhet ta cek pa tjetër se anën materiale e ka ndihmu kryetari komunës e Malisheves, zoti Ekrem Kastrati, që unë këtu shfrizoj rastin ta falenderoj shumë dhe t'i jap një mesazh të jetë një dorë shprejse për qytetarët e Malisheves. Jo vetëm zoti e Krem Kastrati, po gjithë kryetarët e komunës. Pa tjetër, faleminderit shumë, Luleta, pa shëndetin edhe suksese me librin. Gjithashtu e dashur. Knaci. Vazhdojmë, shkojmë me pak